Specialistët për retimin e krimit të Komisariatin e policisë Himar kanë arestuar në flagrant shtetasin HM 39 vjeç banues në fshatin Karbunar të Vlorës. Arestimi ti u bë pasi ka bërë kalzim shtetasin me inicialet CA, 22 vjeç banues të fjerë, se në fshatin dërmi për motive të dopta, kunati ti shtetasin me inicialet HM e ka goditur me sendet të forta dhe grushte, duke i shkaktuar dëmtime fizike, si dhe i ka dëmtuar gjamin e automjetit të ti. Materialet i kaluan ka me njëherë prokurorisë të rethi gjysorë Vlorë për veprimet të mëtejshme.